Iliria, kjo tokë plot diell buzdetit, me lumenj të vrullshëm e klim të ëmbël, u bë shtëpia e shumë qyteteve të mrekullueshëm, dikur në zenit të bukurisë dhe pushtetit. Sot, ajo që ka mbetur prej tyre, mbi faqen e dheut, por edhe ajo që fshihet ende nën të, është dritarja e vetme e një bote të panjohur që tashmë na flet përmes gjuhës së gurt të statujave, qeramikës, bedenave, kolonave. Apollonia, Bylisi, Orikumi, Butrinti, katër qytete të cilët lulëzuan në harkun kohor të mbi 1000 viteve. Ata u ndërtuan, lulëzuan, luftuan, u pushtuan, u gjunjëzuan e më pas u braktisën përfundimisht. Jeta në disa prej tyre fillon në fund të shekullit të 7 para erës sonë, periudhë e cila shënon dhe fillimin e jetës urbane në Shqipëri. Ato u vendosën pranë akseve të rëndësishme tregtare, duke u shndërruar në qendra të rëndësishme ekonomike dhe kulturore me marrëdhënie me njëra tjetrën, por dhe me qytetet të tjera të antikitetit, periudh gjatë së cilës ato patën shkëlqimin e tyre. Kjo nga themelimi i kolonive greke sjellën në prani direkte qytetërimin helen me kolonitë e dy raudhe të Apollonisë në shekullin e 7 para Krishtit dhe deri në kohën kur Augusti pushton plotësisht Ilirinë, po ndërkohë edhe vendos format e organizimit shtetëror romak nëpërmjet krijimit të kolonive, kemi në përgjithësi zhvillimin asaj që quhet kulturë helenistike, ku pjesë bëhet edhe bota ilire, cila në fillim ka një kontakt të jashtëm, kryesisht me botën mikene, ose ato që quhet geometrike, por që nga shekulli 7 ka kontakte direkte nëpërmjet kolonive greke, sidomos në shekullin e 3 organizohet, qoftë në nivelin shtetëror me mbretërinë ilire, që është ka një potencë edhe drejt Adriatikut, në kundërshtim me Romën që po zhvillohesh në këtë hapësirë, me krijimin e qyteteve të mirëfillta që ngjajn atyre që zhvillohen në të gjithë hapësirën helenistike, siç janë Amantia, Bylisi, Zgërdheshi ose Albanopoli, dhe cila është veçoria? Veçoria është që nëse e marrim në pikpamje globale, nga gjithë kjo kulturë kryesisht përvetësohen aspektet e arkitekturës, teatri, stadiumi, forma e banesave që lidhen me aktivitetet direkte shoqërore, përvetësohen aspektet e artit, skulptura, relievi, por gjithmonë kushdo do të dallonte një skulptur të një skulptori grek nga një skulptur të një skulptori ilir, dhe kjo ndodh edhe me aspektet tjera të jetës, siç është arkitektura e teatrit. Teatri Bylisi për shkakun dallohet thellësisht, pavarësisht se është një teatr, nga format e teatrit që janë greqisë, sepse arkitektët, cilët e zhvillojnë këtë tipologji teatri në hapësirën midis Epirit dhe Ilirisë, përpiqen të adaptojnë një formë arkitektonike që përshtatesh pikërisht spektatorit ilir. Pra kjo është veçorinë mund ta gjejmë në ruajtjen e emrave ilir, asaj që quhet, themi, onomastika, që trashëgohet brez pas brez dhe veçanërisht ajo që është tipike, ruajtja e emrave nacional, po themi etnik, është tipike veçanërisht për ilirët. Kush e rizbuloi për herë të parë botën antike buzë Adriatikut dhe Jonit, që prej shekujsh ishin thjesht një terra inkognita?
si ka rrjedhur jeta në qytetet e saj të hershme. Çfarë mesazhesh nga e shkuara na përcjellin sot përmes heshtjes së tyre hierën? Në shekullin e 19 ishin udhëtarët dhe diplomatët perëndimor si albanologu Theodor Ipen, oficeri britanik Lick apo konsulli francez i Shkodrës De Grand, ata që filluan të shfaqnin interes për të shkuarën e Ballkanit. Në fillim të shekullit të 20, arkeologët austriak Pach dhe Prashniker hartuan planimetrinë e parë të atij që do të cilësoi nga Ciceroni si Magnus Urbs e Gravis, qytet i madh e hierënd, qyteti me emrin e birit bukurosh të Zeusit Apolloni. E bukur dhe e butë është kodra e Pojanit pran lumit Aos, Vjosës, ku ai u ngrit në gjysmën e dytë të shekullit të 7 para Krishtit. Për ta dalluar nga 30 qendrat urbane të asaj kohe me të njëjtin emër, e quajtën Apollonia e Ilirisë, sepse gjendej në tokat e Ilirëve. Është një qytet që edhe nga burimet e shkruara, por sidomos nga burimet epigrafike, tregon që ka një prezencë të madhe popullsisë ilire. Nga skulptura që gjenden, gra që mbajnë veshje ilire në këtë qytet që ishte aristokratik, edhe në përgjithësi që Aristoteli e konsideron edhe si një qytet që nuk i pranon të huajt, por në fakt del që në fillim ilirët kanë qenë atje prezencë, si që është mburoja ilire që është gjetur, por edhe emrat e shumë të lirë që gjejmë në përmbishkrime. Ky ishte vetëm fillimi i një historie rreth 1000 vjeçare, gjatë së cilës Apollonia, sipas burimeve letrare, epigrafike dhe numizmatike të kohës, përjetoi konflikte e luftra të shumta. Duke filluar nga ato me fqinjet, te përplasjet me Macedonasit e Filipit të Pestë, apo dhe pushtimi nga Piro, mbreti i Epirit. E ndërsa çdo fazë linte gjurmët e veta në jetën e qytetit, nëse do t'i referohemi periudhës gjatë së cilës Apollonia përjetoi një paqe të gjatë dhe begati në ndërtimin e veprave publike, ajo ishte periudha e aleancës me Romën, duke filluar që në fundin e shekullit të 3 para erës sonë e deri në fund të ekzistencës së saj. Në vitet 48-49, qyteti u shndrua në një nga bazat më të sigurta të Julius Cezarit kundër Mark Antonit, gjatë luftrave civile në qytetin e Tern në periudhën e Republikës. Pikrisht në ato vite, Cezari u njohë me nivelin e lartë kulturor akademik të Apollonisë. Shkolla Apolloniane ishte me famë në të gjithë botën antike. Kjo ishte arsyeja që dërgoj aty për studime dhe nipin e ti të çmuar Otavianin. Pas vrasjes e Cezarit, me të bërë perandor i Romës, Otaviani në shenjë mirënjohje e shpërbleu Apollonin me statusin Civilitas Libera et Immunis, qytet i lirë dhe i çliruar nga taksat, që nënkupton të ndër të tjera mos aplikimin e taksave perandorake mbi qytetarët e saj. Një status i dha mundësinë këtij qyteti shumë të zhvilluar për kohën, të ruante gjuhën, kulturën dhe autonominë e institucioneve të tij. Nëse do t'i referohemi përshkrimit të gjeografit të Greqisë lashtë, Strabonit, Apollonia ishte një qytet i mirë qeverisur dhe padyshim i pasur dhe i begat, një qytet aristokrat. Ndërsa për Aristotelin, kolonia ishte një shembull i funksionimit të sistemit oligarkik. Rol jo të vogël në këtë zhvillim luajti edhe fakti se Apollonia, së bashku me Dyrahun fqinj, ishte një port i rëndësishëm i Ilirisë dhe stacion kyç në lëvizjen detare midis Greqisë dhe detit Adriatik, si dhe midis gadishullit italik dhe atij ballkanik. Të dy së bashku kontrollonin hyrjet nga deti për në rrugën e madhe toksore që lidhte Ilirin me detin Egje. Rrugë që në periudhën romake u shëndrua në të famshmen Via Ignatia. Jeta urbane është natyrisht e dëshmuar nga monumentet që kemi sot. Pra, kemi një agora, Apollonia e ka të shpërndar rreth dy kodrave që përmbëjnë akropolet e saj. Pra, në anën jugore edhe përëndimore zhvillohet teatri, portiqet e Apollonis, midis dy kodrave,
është temenosi, që ishte hapësira e lirë ku mbledheshin njerëzit për festa. E tani ka qenë objekti gërmimi arkeologjike të fundit, dhe në majtë e dy kodrave ishin dy tempujt kryesorë. Në atë jugore që ishte më larta, 104 metra, ishte tempulli i Apollonit. Imaginoni tani se si dukesh ai nga larkësit, një tempull gjigant i ndërtuar, në shekullin e 6 para Krishtit, siç tregojnë mbeturinat e arkitekturës, kurse në kodrën tjetër ishte tempulli Artemisit. E shtrirë pra një lagune e me një sipërfaqe prej 85 hektarësh, Apollonia si edhe qytetet e tjera të antikitetit, ngriti rreth vetes fortifikime të cilat duhet ishin jo vetëm të forta, por edhe të bukura për të huajt që do ta shihnin për herë të parë. Nga gërmimet dhe për llogaritet e bëra, perimetri i murit rrethues ishte rreth 4500 metra. Dhe përgjatë tij vjen re fazat e ndryshme të ndërtimit nga periudha arkaike deri në atë helenistike. E gjithë kjo hapësirë brenda fortifikimeve ndahet në dy pjesë të mëdha: qytetin e sipërm dhe atë të poshtëm. Një qytet që në periudhën më të mirë mendohet se kishte rreth 60.000 banorë. Një shifër që e rendit në qytetet e mëdhenj. Tu jemi në portën lindore të qytetit të Apollonis, një nga portët më monumentale që përmban të fortifikimi. Nga njëra anë, kjo port ishte hyrja kryesore për në agoran e qytetit, sheshin kryesor të qytetit në periudhën helenistike, por gjithashtu dhe një nga dalit kryesore për në nekropolin Apollonis, një nekropol cilin e kemi dokumentuar që nga periudha arkaike. Leon Rey. A i drejtoj 15 ekspedita në kryet misionit francez nga vitin 1925 deri në vitin 1938 dhe e konsideroj Apollonin Troja Shqiptare. Qendra, ose si që quaj në botën antike Agoraja, ndodhet në veri perëndim të kodrës së tempullit Apollonit. Ajo përbëhet nga një kompleks godinash që lidheshin me aktivitetet politike, kulturore dhe ekonomike të qytetit. Ai që bie më shumë në sy është monumenti i Agonotetëve, vendi i mbledhjes së këshillit të qytetit, një ndërtesë monumentale rreth 15 metra i lartë. Është monumenti i parë që tërheq vëmendjen e kujdo që viziton Apollonin, me pamjen nga sheshi i tij kryesor. Mbi kapitelet korinitike ndodhet arkitrau, në të cilin gjendet një mbishkrim në greqishtën e vjetër. Në të thuhet, në kujtim të Vilius Valentinus Furius Proculus, nga vëllai i tij prefekti kohortës në Siri, tribun i legionit Gemina në Panoni, Agonoteti emëruar Quintus Vilius Crispinus Furius Proculus Prytan, Agonotet kryeprift i përjetshëm. Monumenti është restauruar më pas edhe nga Koço Zhegu në vitin 1976. Ai ishte njëri prej arkeologëve shqiptar që gërmuan aty. Un kam një lidhje sentimentale me Apollonin, se është vendi ku kam shkuar që 7 vjeç për ndjekur babain tim, që ishte arkeologu i vetëm i asaj kohe, në gërmimet e tij ku bashkohet pasaj dhe Skëndera Namali dhe më vonë edhe Brezi i ri i arkeologëve të asaj kohe, do të thënë Frano Prendi edhe Aleksandra Mano, për të thënë që gjithë gjenerata e arkeologjisë shqiptare është rritur dhe edukuar në Apolloni. Përballë monumentit të Agonotetëve ndodhen 4 bazamente të Arkut të Triumfit. Me siguri, Harku i dedikohej njërit prej perandorve romak, ndoshta Trajanit, Hadrianit apo Karakales, që mendohet të kenë kaluar pranë Apollonis në vitin 217 pas erës sonë. Pa u larguar nga monumenti Agonotetëve, rreth 20 metra në lindje të tij, është zbuluar një tjetër monument me planimetri drejtkëndore, tempulli i Dianës. Që pas Apollonit ishte perëndesha më e vlerësuar në Apolloni dhe si që mendojnë arkeologët dhe për shkakun që kjo vinte edhe nga një ndikim i prapatokës, nga ilirët, të cilët e çmonin edhe më vonë deri në kohën romake me Diana e Kandavis, si një perëndesh që lidhesh me aktivitetin e tyre blektoral. Pak më tutje në pjesën jugore të sheshit gjatë periudhës romake u ndërtua një strukturë me një planimetri katrore, e cila njihet si arkivi i shekullit të parë dhe të dytë.
Në fakt, ende nuk është bërë tërsisht i qartë funksioni i ndërtesës, pasi mungojnë provat e sakta. Pak më sipër bibliotekës shihet qartë azi një mur, Temenosi, me bloqe guri të një madhësie mesatare që shërbente për të kufizuar zonën e shenjtë të qytetit. Aty pra ndodhet dhe obelisku i Apollon Agieus. Ky obelisk shfaqet edhe në shumë moneda bronzit të qytetit, dhe në të dyja anët e ti shkruhet emri i perëndis Apollon. Shkallarja e famshme e Odeonit ndodhet në anën perëndimore të kodrës. Në pjesën që sheh nga sheshi i qytetit është edhe ky portik me bloqe guri. Duket që prej këndej hynin në skenë orkestrantët dhe aktorët. Për spektatorët kishte 16 rallë shkallësh, në të cilat mund të sistemoheshin deri në 600 vetë. Portikët janë një tjetër pjesë interesante e qytetit të zbuluar në fillim të gërmimeve. Në rrëz të kodrës Akropolit, gjendet portiku i shekullit të 3 para erës re me 17 nishe. Kjo është më e bukura për mua dhe më e përsosëna e tërë fytytorëve antike. Mënyra se si është konceptuar njëherë për masët dhe saja, raportet janë fantastike. Më tepër belaje me fytytorët ka qenë në këtë gjë që mori pasëm, shumë monoton, shumë i gjatë, do të mbaj atë shtyrjen e terenit. Në këtë rast e gjitha trajtohet në mënyrë të si onduluar, në përmjet e gjitha formulohet me nishe, nga një anë ajo e kundërvjet të shtyrjes së terenit, mënyrë tepër elegante nga që ato anullojnë njëra tjetën, edhe nga ana tjetër ato hjeshohen me shtatore, që është e vetmja në botën antike. Në një vend shumë dominues, mbi një taras në perëndim të kodrës rreth 300 metra nga qendra, është ngritur edhe teatri në formë gjysmërethi. Gërmimet e deritanishme kanë nxjerrë në dritë orkestrën dhe paraskenën. Në periudhën romake, orkestra u transformua në arenë për përleshjet mes gladiatorëve. Në antikitetin e vonë, teatri u braktis, kurse bloqet e shkallareve u përdorën për ndërtimin e mureve të manastirit të Shën Mërisë. Nëse vazhdojmë të ecim nga teatri në drejtim të Veriut, në një teren disi të thepisur, pas 20 minutash mbrim tek Nymfeu. Kjo fontan madhështore që shfrytëzonte ujrat e një burimi nën toksor, përbën edhe monumentin më të madh e më të ruajtur në Apolloni. Nymfeu shtrihet në një sipërfaqe pothuajse 1500 metra katror. Në pjesën më të lartë të tij, një mur i pret rrugën ujrave të burimeve dhe i përcjell në grykat e 5 kanaleve të shkallëzuara 11 metra larg njëri tjetrit. Përmes këtyre kanaleve ujrat përcjelleshin drejt depozitës. Ndërtimi i Nymfeut daton me një kohë me murin e Temenosit, rreth fillimit të shekullit të 2 para erës sonë. Monumenti funksionoi për një kohë të gjatë deri në fillimin e periudhës romake, duke qenë furnizuesi kryesor me ujë i Apollonisë. Nymfeu u zbulua më 1962 gjatë hapjes së një tuneli ushtarak dhe u gërmua gjatë 7 fushatave arkeologjike nga Hasan Seka. Në një nga lagjet e pasura të Apollonisë u zbulua një shtëpi e madhe e shekullit të 2-3 që zinte një sipërfaqe prej rreth 3000 metra shkatorre. Gërmimet arkeologjike krahas monumenteve publike kanë nxjerrë në dritë edhe shumë banesa apolloniate që i përkasin periudhës helenistike e romake. Periudha e gërmimeve shqiptaro-ruse në vitet 1958-1960 i dha më shumë mundësi këtyre të fundit kur u zbuluan 4 prej këtyre banesave. Shtëpia Athinase është njëra prej tyre. Një grumbull rënohesh brenda një sipërfaqeje 3500 metra shkatror është gjithçka që ka mbetur nga një vilë dikur madhështore. Është shumë e veçantë për shkak të mozaikëve të shumtë që ruhen në të. Në mozaikun e dhomës lindore, për shembull, paraqiten motive nga mitologjia detare në qendër. Në një medaljon tetkëndësh shfaqet Nereida e zhveshur, hipur mbi një delfin. Në krahun lindor gjendet dhoma e quajtur e Akilit,
sepse në mozaikun e dyshemes së saj është paraqitur ndeshja e heroit grek me mbretreshën e Amazonave Penthesilea. Banesa ka qenë ndërtuar rreth shekullit të dytë para erës sonë dhe është braktisur rreth fundit të shekullit të tretë të erës sonë. I pasur ishte qyteti dhe në skulptura me të cila zbukuroshin shtëpijat e të pasurve. Kokë një fëmije. Stilin aristokrat të jetesës së banorëve të këtij qyteti, përveç monumenteve kryesor, e tregojnë dhe qindra objekte të zbuluara në Rrënoja për gjatë më shumë se një shekulli gërmime. Një pjesë e tyre ndodhen në Muzeun Arkeologjik brenda Manastirit të Shënmëris. Ato flasin për veçoritë e jetës së përditshme, anën sociale, shpirtërore, artistike të banorëve, aftësitë e tyre në zeje të ndryshme, veçanërisht në prodhimin e qeramikës, punimit të metaleve, apo skulpturave dhe vepra të tjera arti. Prodhimi i vazove dhe pjatave ishte një ndër zanatet më të zhvilluara. Stili ndryshon nga një epokë në tjetrën, janë me motive kafshësh, figura gjeometrike, por edhe motive lufte. Kemi edhe qeramikën masive, vazo qelqi, apo edhe armatura metalike të gjetura kryesisht nëpër nekropole, ndër të cilat më e rëndësishmja është mburoja ilire e bronzit me fytyrën e meduzës mbi të. Sa për artet figurative, skulptura e Apollonis përfaqësohet nga rreth 250 skulptura të plota. Kryesisht, tematika ishte mitologjia e epokës me perëndit dhe perëndeshat Athina, Dionisi, Erosi, apo edhe me skulpturën realiste me fytyrat e perandorve apo të qytetarve të tjerë. Këto ishin kohët e arta të Apollonisë e Ilirisë, të cilat, si edhe në rastin e civilizimeve të tjera, nuk mund të zgjasnin pafundësisht. Perëndimi i Apollonisë e bëri Bylisin në shekujt e 4 dhe të 6 pas Krishtit qendrën më të rëndësishme ekonomike dhe urbane për të gjithë zonën. Të dy u zhvilluan dhe u ngritën Buzdiosës. Bylisi në të djathtë të saj, në një zonë që edhe sot konsiderohet nga pikpamja arkeologjike nga më të pasurat për gjithë Shqipërinë. Në fund fundit dhe peshkopi Apollonisë, si pas të dhënave të burimeve të kohës, spostohet dhe vendoset në Bylis. Pra në gjysmën e dytë të shekullit të gjashtë, Bylis i zë plotësisht vëndin e Apollonisë edhe si qendër peshkopate. Për pare sonë, më themi që këto marrëdhënie ishin të tilla, merren modelet politike, për shembull organizimi politik i Bylis ishte bazuar pik për pik tek ai i Apollonisë, me pryetanin në krye të vendit, me mënyrën se si organizohej buleja, madje edhe emrat e funksionarëve kryesisht ishin ato të Apollonive dhe dialekti i gjuhës që përdorin bylinët në bishkrimet e tyre ishte i Apollonisë, por nuk marrin modelet e monedave, se nuk i interesonte që moneda byline të ishte identike me atë apolloniate, sepse çështja e konkurrencës. Dhe këtu dallohet diferenca. Kurse në periudhën bizantine natyrisht që Bylisi në kushtet e sulmeve barbare që atakonin lehtësisht Apollonin që ishte në fush, ishte shumë e mbrojtur dhe larg rrugëve kryesore të komunikacionit, si ishte rruga Egnacia, ku kalonin turmat e barbarëve. Në kohën më të lulzuar të ekzistencës së vet, Bylisi ka përfaqësuar kryeqendrën e një prej fiseve ilire më të rëndësishme të prapatokës së Apollonisë, bylinëve. Me ardhin e romakëve qyteti shndrohet në një koloni të Romës, kurse në antikitetin e vonë u kthye në një qendër të rëndësishme peshkopate. Tu kemi të bëjmë tamam me një qytet mirëfillt vendës. Në listën e këta të parët të qytetit që janë Pertanët, gjithë një janë emër i lirë.
kemi të bëjmë do thot me një sasi mbi skrimes në cilën janë dy kategori. Janë ata të parë të qytetit që janë kërtanët, strategët, gramateus dhe këta tjerë, janë edhe këto që kërkojnë politejen. Do thot politejen që të bëhet bylin, nuk mund bëhet një bylin, se ju është bylin. Atëre janë gjithë një këta të huajt që kërkojnë këtë gjë, me që nëse kanë ato privilegjet që mund të bëhen të rektinë e këto. Kështu që nga ato 7 emër që janë të përtandve, 5 a 6 do thoja unë, janë emër tamam të Ilirëve. Kështu që është një qytet tamam vendës. Nga maja e bylisit në fakt mund të shohësh Adriatikun dhe fushën e Mizeqes. Prej këndej, kontrollohej çdo lëvizje në përluginën e Vjosës, apo kurizet e kodrave që përbënin dhe rrugën natyrore nga Apollonia e Iliria bregdetare për në Epir dhe Maqedoni. Bylinët dhe bylisi përmenden për herë të parë në një mbishkrim të gjetur në sanktuarin e Dodonës në mesin e shekullit 4 para erës sonë. Në këtë mbishkrim, bylinët e pyesin orakullin se si duhet i përdornin fondet publike, dhe se cila ishte perëndia që duhej të ishte mbështetësja e qytetit të tyre të sapo themeluar. Nëse do t'i referohemi ngjarjeve, ato sigurisht janë më të pasura nëse bylisin do t'a trajtojmë në kuadrin e bashkësisë ilire të bylinëve, të cilët së bashku me amantët formonin bashkësinë politike me emrin Konion. Periuda kur qyteti arriti kulmin si qendër urbane është ajo e shekujve 3 deri në të 2 para erës sonë. I gjithë kanioni i bylinëve ishte një krahinë e begat, por veçanërisht kryeqendra, bylisi, i cili mori pamjen e një qyteti të zhvilluar për kohën. Bylisi kishte fortifikime të sigurta, mure rrethuese madhështore, të ruajtura shumë mirë deri në ditët tona me një gjatësi rreth 2250 metrash, me trashësi 3.5 metra dhe lartësi 8 deri në 9 metra. Që nga koha antike deri në vitin 1978, muri rrethues ka qenë i rrëzuar. Që nga ky vit u ngrit edhe një herë në këmbë nga restauratorët më të mirë shqiptar. Ato rrethonin të 30 hektarët në të cilat shtrihej qyteti dhe ndërpriteshin nga 6 porta dhe 7 kulla. Planimetria e hapësirës brenda mureve kishte formë trekëndshi. Veç fortifikatave, qyteti kishte edhe një infrastrukturë që u ofronte një jetë normale banorëve të tij. Lagjet e bylisit u zhvilluan bazuar në sistemin ortogonal, duke ju nënshtruar parimeve të ndarjes së sipërfaqes së qytetit në një rrjet rrugësh të drejta. Gjatë kësaj periudhe mori formën e saj të plot agoraja, sheshi kryesor i qytetit, me ndërtimin e teatrit, stoas, shetitores, stadiumit, tempujve dhe ndërtesave të tjera. Nëse vizitën në Bylis do ta fillojmë nga stadiumi, ai është një nga krijimet më origjinale të arkitektëve të kohës. Ka një gjatësi prej 190 metrash, por vetëm 19 shkall kanë arritur të ruhen deri në ditët tona. Veçoria më tipike e tij është stera gjigande e ujit nën pistën e krahut verior. Ajo shërbente për mbledhjen e ujrave të shiut nga shkallaret e stadiumit, duke krijuar një rezervuar të madh uji që furnizonte edhe qytetarët. Pranë tij u ndërtua edhe monumenti më i rëndësishëm kulturor i bylisit në periudhën antike, teatri. Ai, së bashku me stadiumin dhe me shëtitoren e madhe, përbënin kompozimin arkitektonik të agoras. Ai në fakt përfaqëson një tip të veçantë mes teatrove të botës antike, sepse ka elementet themelor të teatrit klasik grek, të ndërthurura me risitë arkitektonike të teatrit të Dodonës. Mendohet se kishte një kapacitet prej 7500 vendesh. Sot prej tij ruhen bazamentet e orkestrës, skenës dhe disa ndense prej guri në të cilat uleshin personalitetet e shquara të qytetit. Në antikitet, shfaqjet teatrale, siç dihet, nisnin me festat e Dionisit, që bëheshin në fillim të pranverës. Ato vazhdonin disa ditë rresht, dhe në shërbim të të gjithë aktivitetit, vihej edhe stoa e ndërtuar aty pranë për gjatë murit rrethues. Ajo ishte një ndërtesë dy kaçe. Prej kësaj ndërtese ka mbetur vetëm bazamenti dhe muri lindor që e lidhte me teatrin.
Zbatimi i vendimeve bëhej nga një kolegj nënpunësish të quajtur Pritane, të cilët qeverisnin me rallë gjatë një viti të shoqëruar nga një sekretar. Pikrisht në këtë periudhë, Byllisi u kthye edhe në një qendër të rëndësishme tregtare. Gjatë periudhës Augustit, qyteti shndrohet në koloni romake. Kjo vërtetohet si nga burimet historike, ashtu edhe nga një mbishkrim i gdhendur në daljet e qytetit poshtë tyre shkëmbimeve të thepisur. Është mbishkrimi me përmasat më të mëdha i zbuluar në Byllis derim tani, i gdhendur në emër të qytetarit romak të Byllisit, Mark Lolianit. Byllisi ka këtë karakteristikë që pati një ringjallje, pati një periudhërënie me pushtimin romak e ruajti madhështinë e vet. Romakët vetëm riparuan një pjesë monumenteve, nuk kanë ndërtuar shumë në Byllis, bile lanë dhe muret rrethuese të vjetra, kemi dhe mbishkrimin me autorizimin e Augustit që i lejon mbajtjen e mureve rrethuese që nuk ishte për të gjithë qytetet, nuk ishte një lloj, por në antikitetin e vonë pati një zhvillim të çuditshëm që ka shumë mundësi të lidhet me kulte të cilët akoma nuk janë identifikuar. Pra bëhet një qendër pelegrinazhi, ka 5 bazilika, cilë nga cilat 3 janë brenda qytetit dhe 2 janë jashtë mureve rrethuese, që lidhen kryesisht me nekropolin ose me ritet saktuara. Katedralja e Byllisit ose Bazilika B është monumenti më i rëndësishëm i qytetit, përsa i përket periudhës së antikitetit të vonë. Shtrihet në një sipërfaqe rreth 1 hektar dhe është vendosur në një nga zonat më të rëndësishme të Byllisit. Përbëhet nga bazilika, baptisteri dhe kompleksi peshkopal. Përmasat e saj janë shumë të mëdha dhe me një shumëllojshmëri vlerash arkeologjike, me arkitektur, skulptur dekorative shumë të pasur dhe me një planimetri të ndërlikuar. Baptisteri është ndër pjesët më të rëndësishme të bazilikës B dhe është i vendosur në anën jugore të saj. Ai është i pajisur nga dhomat e pagzimit dhe dy dhomat të tjera të shtruara me pllaka guri. Ndërsa kompleksi peshkopal aty pranë, i përbërë nga një numër i madh kthinash dhe kati i parë, janë përdorur si depo për rezervat ushqimore. Ndërkohë që Apollonis i erdhi fundi për shkak të tërmetit, Byllisi u braktis në fillim të shekullit të 7, pas sulmeve të fiseve gote dhe atyre slave. Do të duhej të kalonin 10 shekuj që muret e tij të dilnin një ditë sërish në dritë të diellit. Në murin verior të qytetit të Orikumit, në atë bregdet që sot përcjell paqe, është zhvilluar një nga përplasjet, betejat më epike të antikitetit. Beteja mes Pompeut dhe Cezarit, e fituar nga ky i fundit, sikurse edhe gjithë lufta. Banorët e Orikumit e mbështetën luftën, pikërisht një qasje e tillë u ndoq edhe nga qytetet e tjera fqinje. Sikundër Apollonia dhe Byllisi, edhe Orikumi u ngrit me një kodër të vogël dhe kjo vendosi i dha qytetit një pozicion të privilegjuar për gjatë periudhës së antikitetit deri në ditët e sotme. Kodra mbizotron një lagun të gjerë rreth 170 hektar, e cila shërben si një port i fshehur i lidhur me detin nga një kanal i ngushtë, i cili ishte i lundrueshëm në antikitet, siç na tregojnë burimet historike. Porti kryesor, i përdorur edhe sot si bazë detare, është qindra metra në perëndim. Orikumi është gjithashtu shumë afër bregdetit italian të Puljas, që ndodhet vetëm 80 km në perëndim. Kanali Otrantos, porta kryesore në Adriatik, ndan të dy vendet. Falë këtij pozicionit të veçantë gjeografik, qyteti është gjendur shpesh në ulkrysh të ngjarjeve të rëndësishme politike dhe ushtarake. Në vitin 214 para erës sonë, Orikumi ishte në qendër të luftrave midis Macedonasve dhe Romakëve.
Qyteti u pushtua së pari nga Filipi I Pesti Maqedonis dhe më vonë u përdor si një bazë për ushtrinë romake. Pothuajse dy shekuj më vonë, qyteti dhe portet e tij u gjendën në zemër të luftës civile romake midis Cezarit dhe Pompeut. Lufta e Cezarit kundër Pompeut në brigjet shqiptare nisi pikrisht me zbarkimin e Cezarit, fillimisht në bregun e Palasës, pas Karaburunit, të cilin e kaloi nga qafa për të zënë kundërshtarin në Befasi në Orikum. Por ndërkaq ai ishte larguar. Prej andej Cezari u vu në ndjekje të Pompeut, drejt dy rajumit, siç tregohet edhe në librin Lufta Civile. Për shkak të kësaj lufte, qyteti duhet ketë pësuar dëme të konsiderueshme, ajsa në periudhën romake, të dhënat arkeologjike tregojnë për një braktisje të tij. Porti I tij ka qenë shumë I dobishëm edhe për perandorinë bizantine, siç e tregojnë dhe hulumtimet arkeologjike, por edhe për perandorinë osmane, nga e cila mori emrin që ka sot, Pasha Liman. Pavarësisht se Orikumi njihet nga shkrimet e udhëtarëve të huaj që në shekullin e 19, aty janë kryer shumë pak kërkime arkeologjike. Fakti që siti historikisht ka qenë pjesë e territorit të bazës ushtarake detare, ka luajtur një rol të madh në izolimin e tij. Në vitin 1958, një ekspeditë e përbashkët shqiptaro-sovjetike kreu gërmimet e para arkeologjike në sit. Ndërkohë, vetëm në vitin 2005, krijimi I parkut arkeologjik dhe demilitarizimi I zonës I hapën rrugën një projekti afatgjatë gërmimesh mes Institutit Arkeologjik të Tiranës dhe Universitetit të Gjenevës. Orikumi natyrisht që është po kaq I veshur me vellon e mistike të legjendave të luftës së Trojës dhe sipas këtyre legjendave themelohet nga Eubeasit kur ktheheshin për në adhion e tyre pas luftës së Trojës. Kur mendon që Eubea ndoshta ishte qendra më e afërt ndaj Trojës dhe nuk e dim si Eubeasit humbën rrugën dhe erdhën deri në Orikum, por kanë nga kjo legjend kanë një origjinë të përbashkët me Amantët, se dhe Amantët janë prapë abantët e Eubeas. Pra, ç'është kjo? Kjo është një pretendim I qytetarëve I lirë që vinë nga fshati, pra themelojnë qytete, por përpiqen që krahas, më themi, zhvillimit të qytetërimit të tyre dhe tregojnë që kanë patjetër një origjinë shumë të vjetër. Është ajo që e ka nga njerë çdo njeri edhe në kohën e sotme, që mundohet të gjejë një stërgjysh të famshëm. Ndërkohë, gjetjet arkeologjike tregojnë se fillimet e jetës në Orikum datojnë në shekullin e 6 para erës sonë, kur qyteti ishte një port I mirë integruar në rrjetet tregtare detare të kohës. Karakteristike urbanizimit të hershëm të Orikumit janë gjurmët e ndërtesave dhe rrugëve të gdhendura në shkëmbin natyror të Kodrës. Shumica e këtyre ndërtimeve I përket periudhës helenistike në shekujt 4 deri të parë para erës sonë, periudhë në të cilën qyteti kishte një lidhje të ngushtë politike fillimisht me Korkyrën e më pas edhe me Pirrën. Ai e vuri në zotrimin e tij Orikumin në vitin 295 para erës sonë, në formë dhurate martesore, pas vënies së kurorës me Lanasan, të bijën e Agathoklit, tiranit të Sirakuzës. Por, në zhvillimin e tij, ka dy lidhje të forta. Ka një lidhje me Apollonin, furnizon me bloqe guri, sepse Apollonia nuk ishte gur të mirë. Dhe I merë nga Orikumi, nga gurorët e Orikumit. Dhe dyta me Korkyrën, duke qenë se ishte një qytet detar dhe kishte nevojë të kishte aleat fort në Jon. Edhe baza më e fort detare e Jonit ishte patjetër Korkyra. Lulëzimi I jetës urbane në Orikum vazhdon deri në mesin e shekullit të parë para erës sonë. Më pas shumica e monumenteve dhe banesave të tij u shkatruan dhe siti vazhdoi të banojë vetëm në mënyrë sporadike gjatë periudhës romake.
Kjo situatë do të vazhdonte derisa të rimerte sërish rëndësi në shekullin e 6 të erës sonë, me rifortifikimin që do t'i bëhej nga perandori Justinian. Zbulimet arkeologjike shqiptaro-zvicerane tregojnë se porti i Orikumit ka qenë i një rëndësie të veçantë pothuajse për gjatë gjithë periudhës bizantine. Pas shekullit të 13, vetëm një kishë vazhdon të ekzistojë në majën e kodrës së vogël të Orikumit. Në antikitet banorve të Orikumit për të jetuar në një kodër të tillë, u është dashur që të gdhendin dhe gërmonin shkëmbin për të ngritur aty banesat, akropolin, por edhe agoran, qendrën e qytetit. Kjo e fundit u zbulua nga ekspeditat e përbashkëta shqiptaro-sovjetike në vitin 1958. Por ekspedita shqiptaro-sovjetike asaj kohe nuk arriti të mbaronte gërmimet, bën vetëm një fushat dhe gërmimet e rifilluam në vitin 2013. Dhe sot, pas pothuajse 7 fushatash gërmimi, hipoteza e një teatri, ekzistencës një teatri këtu nuk ekziston më. Përgjatë tyre viteve kemi zbuluar formën e plot të këtij monumenti, kemi zbuluar këtë shkallare që shikoni këtu, e cila ecën mbi disa kanalizime që tregojnë për një rol me funksion hidrik të këtij monumenti. Gjithashtu kemi zbuluar dhe shumë fragmente të arkitekturës që do të na lejojnë rindërtimin tridimensional të plotit të monumentit. Çfarë mbetet për të bërë është për të parë në çfarë konteksti urban integrohet ky monument që është dhe më i madhi dhe më i rëndësishmi i Orikumit të periudhës helenistike. Gërmimet e fundit kanë treguar se monumenti ka pasur një jetëgjatësi prej 3 shekujsh dhe ka kryer disa funksione. Së pari, siç tregojnë gjurmët e kanalizimeve të zbuluara, ka shërbyer për drenazhimin e ujrave të qytetit jashtë mureve rrethuese të tij. Së dyti, nisur nga forma e monumentit, që paraqitet si një rrugë monumentale që zgjerohet në sheshin para podiumit, mendohet ketë shërbyer dhe si një rrugë procesionale. Ka shumë mundësi që aty të kryeshin rite fetare dedikuar perëndive të rëndësishme të qytetit, nga të cilat njohim më mirë Dionisin dhe Artemisën. Jo pa qëllim, edhe altari ku kryeshin sakrifikimet dedikuar perëndive, ndodhet shumë pranë kësaj rruge procesionale. Ndërsa në faqin lindore të Akropolit zbresin një seri shkallësh të gdhendura në trupin shkëmbor të kodrës me gjersi 2.5 metra, që kufizohen nga ambientet e godinave të banimit. Gjatë punës 13 vjeçare të ekipit arkeologëve kanë dalë të dhëna të reja në lidhje me kronologjinë dhe historinë e sitit. Kështu, në pjesën ugore, mbi terac, është zbuluar një monument krejtësisht unik për botën antike, ndërtesa monopter. Planimetria e saj është katërkëndore, me një linjë të vetë me bloqesh pa mure, por me 12 kolona të cilat mbështesin çatin. Monumenti daton shekulli i 3 dhe i 2 para erës sonë dhe mendohet të jetë shkatruar ndoshta gjatë periudhës së përplasjes së Pompeut me Cezarin. Një arritje tjetër e këtyre gërmimeve është dhe studimi i fortifikimit të qytetit. Ato, përveç se nxorën në dritë disa elemente thelbësore të fortifikimeve antik, siç janë porta hyrëse veriore në qytet dhe platforma e artilerisë, solën dhe një përcaktim shumë të sakt të kohës së ndërtimit të këtyre mureve, të cilat kanë njohur disa faza riparimesh. Ndërkohë, gërmimet e viteve të fundit kanë nxjerrë në sipërfaqe elemente të fortifikimit të antikitetit të vonë, siç është rasti i një kulle të kësaj periudhe në taracën lindore. Në atë kohë duhet dim që Apollonia, cila ishte një port lumor, kishte një dalje të detyruar përballë Orikumit. Do shkarkonte vjosa e asaj kohe, jo aty ku është sot në Bregdet, por në gjirin e Vlorës. Si rrëdhim, Apollonia, Orikumi dhe Korkyra kanë një lidhje të përbashkët, pavarësisht se Orikumi nuk ishte koloni greke. Emri i Butrintit lidhet me legjendën e një demi, i cili në momentin që do të sakrifikohej, shkëputet nga turma, kalon kanalin dhe fshihet pas kodrës mbi të cilën
do të ngrihet qyteti. Sipas mitologjisë, Butrinti është ndërtuar nga trojanët, të cilët migruan mes dhe pas shkatrimit të qytetit të tyre. I pranishëm në Butrint ka qenë edhe princi trojan Enea, i cili konsiderohet si një nga paraardhësit e themeluesve të Romës së lashtë. Poeti romak Virgjili do ta konsideroj Butrintin si një Trojë në një miniaturë. Pra legjenda sikur trojanët ishin vendosur në Butrint që nuk korrespondon as pak me dhënat arkeologjike. Në kohën që prishet Troja, pra rreth vitit 1250 para Krishtit, Butrinti ishte vetëm një fshat peshkatarësh. Ne në ngërmjet arkeologjike s'kemi gjetur asgjë që kujtohet Trojën. Edhe ajo që quhet Porta Skea nuk është një ndërtim i kohës së Trojës, por është një ndërtim i shekullit 4 para Krishtit. Butrinti ndodhej në periferi të botës greke dhe ndërkohë shumë pranë Italisë. Kjo vendosje gjeografike mes Italisë dhe Greqisë i dha qytetit një histori dhe pasuri të veçantë. I vendosur në bregdetin e Epirit, qyteti u ngrit përballë ishullit të Korkyres. Butrinti dhe territori i tij shërbeu si një pikë kontakti midis kolonëve grek dhe fisëve epirote të Kaonëve, Thesprotëve dhe Molosëve që banonin Epirin. Duhet të them që ka pasur dhe në antikitet, po atë tërheqje që ka sot, pra të tërheqje me atë fshetsin që krejon, nuk është një port direkt bregdetar. Pra lidhja me detin bëhet në përmjet lumit, fjumarës që e lidh kanalit, të vivarit që e lidh detin me qytetin. Dhe si i tillë ka qenë pak i tërhequr nga kontaktet e vazhdueshme me detin. Pavarësisht se ishte një qytet që jetën ja detyron të detin, po në radhë të parë ishte lidhur më tepër me liqenin, sepse një qendër peshkimi, shfryzonte dhe në atë kohë pasurinë e madhe që ishte liqeni Butrintit, dhe veçanërisht ishte një qendër e rëndësishme e fisit Kaonëve, e pra sa i be si që delë në mishkrime. Pra mishkrimet e karakterizojnë si një republik të vogël, brënda një republike e më të madhe që ishte republika e Kaonëve, me organizimin e vetë, kishte në kërë strategun, kishte një përfajsus të pushtetit qëndror, që na del në mbishkrime, kishte këshillin e qytetit, mënyrën e organizimit vetë edhe tjetës të ti. Në këtë qytet antik gërmohet që prej 100 vitesh, periudhë gjatë së cilës janë zbuluar monumente arkeologjike nga më të thjeshtët deri te më madhështorët, dhe mbi të gjitha me një kronologji mira vjeçare. Aty gjejmë edhe tempujt helenistik të shekullit të 4 të Erëson, por edhe kalat osmane të fillimit të shekullit të 19. Çdo civilizim ka lënë gjurmët e tij në këtë hapësirë. Pas helenëve erdhën romakët e më pas Bizanti dhe venecianët. Butrinti është interesante që kjo nuk është kapur tek neve dhe gati nuk njihet fare që nuk është një qytet dosido, po është qytet kurativ. Është një sanatorium, do thotë në kuptimin e saj që këtu vinë njerëzit dhe shëndoshën, shërohen e bëhen. Janë disa sende që ndikojnë në këtë, është pozita gjeografike, është klima shumë e mirë që është atje. Edhe njëkohësisht në të mbishkrimet e një personazhi më i lartë është Perifti i Esculapit, i zotit të mjekësisë. Edhe ke për teatrin thotë që u ndërtua me të ardhmët e hyut të Asklepë, do thotë të tempullit të tij. Atëherë kuptohet do thotë që e gjitha është ai perëndia i mjekësisë i cili drejton pak a shumë jetën e këtij qyteti. Më interesante është e që quhet Sheditore, që është anë e djathtë të teatrit. Nuk është sheditore në vetvete, po hyn në të kategorinë neokomitarian që e quhen. Është një kategori në cilën vin flen, janë me dy katë, një katë për burrat, një për gratë. Edhe vjen perëndia në gjumin mistik që kanë këta dhe i shëron. Aty kanë bishkrime të këtila që erdhi perëndia dhe më hoqi atë majnë e shëgjetës si mi shëngullur, unë nuk ndjeva asgjë. Ata rekuptohë që kjo bëhet me anestezi, nga që edhe ajo mbulese e këti tempullit është me lule hashash. Në harkun kohor të viteve 1928-1936, arkeologu italian Luigi Maria Ugolini, me investimet shumëta nga shteti italian e asaj kohe,
zbuloi monumentet kryesore të Butrintit, ato që tërheqin edhe sot vizitor nga e gjithë bota. Ndërtesat më të hershme të Butrintit sot nuk ekzistojnë më. Ndërkohë, ato të periudhës helenistike dhe romake ruhen në një gjendje ende shumë të mirë. Gjatë periudhës helenistike, në shekullin 4 deri të parë para erës sonë, u ndërtuan fortifikimi, templit dhe teatri. Pikrisht, zona rrotull teatrit duke që ka luajtur një rol qendror gjatë kësaj faze në qytet. Gjatë kësaj periudhe, qyteti, i cili shtrihej deri në kufit e kanalit të Vivarit, ishte pjesë e komunitetit epirot të Prasajbeve, të cilin e njohim vetëm falë mbishkrimeve të shumta të akteve të lirimit të skllevërve në qytet. Teatri thuaj se është ruajtur plotësisht. Është një imitim i modelit të teatrit të Dodonës, një strukturë katrore e mbështetur nga mure anësore të përforcuara me qoshe. Ai u ndërtua i mbështetur në shpatin e kodrës së Akropolit me pamje nga kanali Vivarit. Shkallët kanë 5 ndarje dhe janë ndërtuar me gurë të mëdhenj. Njerëzit zinin vend në to sipas statusit që kishin. Mendohet këtë pasur një kapacitet prej 2500 vendesh dhe tjetë nërtuar në shekujt 4 deri 3 para e rëson. Ashtu si edhe në Bylis, muri i Skenës u monumentalizua në periudhën romake dhe në nënharqet e ti u ekspozuan statuet antarëve të familjes perandorake romake. Breslënës është edhe muri rrethues i Butrintit i shekullit të 4 para erës sonë. Ai është një shembull i shkëlqyer i aftësive teknike të banorëve të qytetit të asaj periudhe. Një ndër portat më interesante është Porta e Luanit. Emrin e merr nga reliefi mbi hyrje, që paraqet një luan duke kafshuar një kokë demi. Në fakt reliefi nuk është pjesë e murit fillestar, por u vendos në shekullin e 5 të erës sonë, me qëllim që të zvoglojë hyrja e portës, çka e bënte më të lehtë dhe mbrojtjen e saj. Bëhet një qytet i aristokracisë romake, në mishkrime që lidhen me familjen e Aenobarbëve, që është një familje që prodhon perandor, e bëjnë atë në shkundën e parë me të vërtetë një qytet shumë interesant. Natyrisht që është qyteti më i gjatë që ka pasur Shqipëria, pra fillon që në kohën e bronzit, bëhet qytet në shekullin e 7. Si një themelim Korkyras, si dëshmojnë të dhënat arkeologjike, pushtohet nga Kaonët, me sa duket gjatë luftës Peloponezit, dhe pastaj bëhet një qytet i rëndësishëm romak. Në maj të vitit 1928, arkeologu italian Luigi Ugolini, teksa gërmonte gjatë ekspeditës së tij në Butrint, pa të shfaqe një dysheme e dekoruar me peshq, zogj, një gomar, vile rushi dhe drerë. Kështu u zbulua ai që do të quhej mozaiku i Pagzimores, që i përket periudhës paleokristiane. Kompozimi i saj është shumë i rrallë dhe ka një sipërfaqe me diametër 13.5 metra. Të gjitha aspektet e arkitekturës dhe dekorimit të Pagzimores janë simbolik e rritit të Pagzimit. Butrinti e ruajti rëndësinë ekonomike edhe në antikitetin e vonë, gjatë së cilës u realizuar i ndërtimi i mureve mbrojtëse të dëmtuara gjatë viteve. Monumente që dëshmojnë zhvillimin e qytetit në këtë periudh janë përveç Pagzimorit edhe Bazilika e Madhe. Ajo u ndërtua në qytetin e poshtëm në shekullin e 6 dhe është një ndërtim madhështor paleokristian. Fakti që muret e saj janë ruajtur në lartësinë origjinale deri në ditët tona, tregon vazhdimsinë e përdorimit të monumentit deri në shekujt e mesjetës së hershme. Është i vetmi qytet që zgjerohet, kohën që gjithë qytetet rënohen, i vetmi qytet që lulëzon kohën bizantine dhe nuk mban dot popullsinë brenda mureve, kaq shumë zgjerohet, kalon dhe për te kanalit, ku janë gjetur banesa dhe një bazilikë bizantine, është Butrinti. Edhe kjo e bën atë edhe sot një qytet që të magjept qoftë me vendin ku është vendosur dhe për fat mirë nuk është prekur akoma nga agresiviteti i betonit, që bën paq interesant për shqiptarët sa dhe për të huajt.
ndërsa në fund të shekullit të 14, Butrinti kalon nën administrimin e Benedikut, periull gjatë së cilës ndërtohen fortifikimet e Akropolit dhe kulla veneciane. Ajo ndodhet në hyrje të Butrintit, është dykatshe dhe me planimetri katrore. Nga frëngjin të kullës mund të kontrollohej i gjithë teritori për rreth. Kjo kull, një ndërtim tipik veneciani shekullit të 15-16, është i të njëjtës periull me kalan tre këndore për te i kanalit të Vivarit. Pamja është vërtet ma gjepsëse në të gjithë të zonë, ku zbulimet e antikitetit ndërthuren si në asnjë vend tjetër me një natyrë që ofron bujarisht, jo vetëm pamje, por dhe një diversitet dhe bukuri të radhë. Kjo ndërthurje e ka bërë Butrintin një vend unik, një park kombëtar që me merit njihet nga UNESCO si një sit i trashëgimisë botërore. Përgjatë 100 viteve të gërmimeve arkeologjike, edhe pse rënojat e zbuluara deri tani flasin shumë, perdja e së shkuarës sapo ka nisur të ngrihet. Nuk kemi gjetur as 1% asaj që ruan tokën në gjitha drejtime. Do ishte shumë, po thonë 1%, por rreziku është shumë i madh se në të kaluarën. Po themi në vitet e komunizmit, diktaturës, krahas gjithë këqijave që ka pasur një të mirë që çdo gjë dorëzohesh në muze. Tani kemi 30 vjet ku pothuajse asgjë që gjendet nga ata që punojnë tokën, nga ata që hapin themelet, nuk dorëzohet më në muzeume. Muzeumet që kemi, edhe kjo që shohim rreth e qark, është gjithë e krijuar gjatë periudhës së diktaturës. Edhe gërmimet arkeologjike natyrisht janë të kufizuara, dhe kemi 10 fish më pak kapacitete që punojnë direkt në punë. Mbase do të duhen edhe 1000 vite të tjerë që gjithçka të dalë në dritë. Mbase nuk do të arrijmë kur ta shohim të shkuarën për atë çka ishte. E mes këtyre hamendësimeve, një e vërtetë e madhe endet në përrënoja. Për të ndërtuar, qofshin këto komunitete, qytete apo civilizime, duhen vite në mos shekuj. Shkatrimi ndodh dhe përgjat një momenti të vetëm, brenda të cilit një botë e tërë mund të zhbëhet e të shndrohet në hi. Thank you.